muajin nëntor duhet të ishte bërë lançimi, duhet të ishte bërë inaugurimi, le të themi, i bursës, por u shtyty me arsyetimin se nuk ishte platforma gati, nuk ishin stafet e trajnuara e tjera me radhë, dhe u finalizua konkretisht ditën e tjeshme, e cila rastësisht ose jo përkon me çeljen e fushatës zgjedhore nga ana partisë socialiste ose qeverisë në pushtet. Dhe në fjalimin hapës të anëtarëve dhe përfaqësuesve të qeverisë, ministrisë në lançimin e bursës Alpex, mu duk më tepër, le të themi, si misja e fushatës elektorale nga e ministrisë, e sa prezantimi me shifra korrekte, teknike dhe teknikalitete përsa i përket funksionimit të bursës, përveç që hedhjes së fishekzjarëve dhe këtij suksesi. Dhe sot që ne flasim, pra 24 orë nga lançimi i bursës, ne nuk kemi dhëna konkrete për sa i përket volumit ditor që ne kemi. Pra sa është volumi, sa megavator janë le të themi në bursën shqiptare, pra për tregtim. Dhe kuptohet në momentin që mungojnë këto dhëna, ngrihen shumë pikëpyetje, ngrihen shumë dyshime, do jetë funksionale bursa Alpex,